qendrestare. Në të gjitha portalet e inceneratorëve grejnë pyetje dhe hedhin akuza për qytetarët që protestojnë kundër vjedhjes dhe kundër krimit. Pse po protestoni, thonë? Pse po protestoni tek bashkia? Ne protestojmë sepse në Shqipëri nuk ka drejtësi. Se po të kishte drejtësi në Shqipëri, hajduti Erjon Velia do të ishte në burg dhe qytetarët do të ishin në punën e tyre. Këtu protestojmë. Këtu protestohet sepse nuk ka drejtësi. Këtu protestohet se kemi një institucion që shërben si pastrim kimik për çdo trafikant dhe kriminal të pushtetit, siç është Spaku, që në vend t'i marri dhe t'i arrestoj, vjen dhe i pastron nga njollat e krimit. Si ka mundësi që sot kemi qytetarë protestues ndaj aferave korruptive si inceneratorët, të cilët janë mbajtur me masën arrest me burg, janë quar burg sepse kanë protestuar kundër vjedhjes. Ndërkohë këta që vjedhin qytetarët nuk i gjen asgjë, po vazhdojnë trim qet. Pse? Sepse Spaku është në funksion partisë dhe jo të shtetit. Kemi sot një drejtësi e cila shërben vetëm dhe vetëm për të sulmuar qytetarët dhe për të ndihmuar pushtetarët. 85% sot të çështjeve midis qytetarëve dhe shtetit i fiton shteti. Kush ka fituar gjyqje në 10 vjeçarin e Edi Ramës për shtëpia? Kush ka fituar gjyqje për shëmbjet e padrejta? Askush, sepse drejtësia është në funksion të pushtetit. Shikoni pak ta prokuror. Kemi këtë Arben Malokun me Erjon Veliajn, kemi Redi Mollën me Erjon Veliajn, gjithë drejtorët me Erjon Veliajn, atë Masnikun me Erjon Veliajn, të gjithë këta që kanë përbashkët, ta kanë përbashkët dy gjëra. Shefin Erjon Veliajn dhe skemën e vjedhjes që ndërtoi Erjon Veliajn. Dhe sot Spaku përpëlitet gjithandej për të arrestuar dhe për të bërë gjithçka vetëm për të shpëtuar Erjon Veliajn. Sepse duan të mbajnë gjallë, duan të mbajnë gjallë skemën e vjedhjes. Ndaj, për të gjithë ata që pyesin pse po protestojmë, ne protestojmë për drejtësi, ne protestojmë për një Shqipëri më të mirë, për një Shqipëri për shqiptarët dhe jo për një Shqipëri që i shërben xhepave të Erjon Veliajt, Edi Ramës dhe gjithë hajdutëve që ato përfaqësojnë. Ata cilët mendojnë dhe shpresa e vetme e Erjon Veliajt është kjo opozitë dhe këta qytetarë do të lodhen dhe ky do të shpëtoj si shokët e vetë, si ata që kërkohë ky të shpëtoj, po asë njëri nuk i shpëtoj në opozitës, asë një pushtetar i korruptuar nuk do t'i shpëtoj opozitës së vërtet. Iku koha e opozitës pazar, kjo është opozita e vërtet dhe do t'jemi këtu, jemi këtu, do të qëndrojmë këtu, derisa ky të marri atë që meriton. Nuk mund pranojmë ne kurrësi që të arrestohen qytetarët, të arrestohen qytetarët, të bëhet presion qytetarëve. Vetëm ditën e djeshme, familja Dalidem vjen i mëtëja, i merë tokën, i prishmurin, sepse do bëj parking, shoku i Erjon Veliaj për dërtuar palate. Vetëm dje, ndërko Spaku dhëtë, Spaku i partijës dhëtë, zdim gjë, si jemi këtu. Nuk e dim që është bërë me takse infrastrukturës arsimore. Nuk kemi halin e arbitrajit për parate inceneratorve, ndërkohë qytetarët vazhdojnë dhe paguajnë për ditë, 80 euro në ditë. Dhe këta hajdut, jo vetëm që nuk ndalohen, po shëtisin botën të lirë, ndërkohë qytetarëve i mbajnë në përburgje, pas i fakt dhe pas i provë. Dhe sot, prova më e kristal që ka në Shqipëri, për kapjen e drejtësis, është masa e arestimit i kryetarit të opozitës, profesor doktor Sali Berisha, i cili në rast unik
është një rast unik në Europë, në botën demokratike, ku drejtësia pasi kontrolloi nga Shqipëria në Mongoli për 3 vite, për gjetur një fakt, një provë kundër liderit të opozitës, nuk gjetën dot asnjë gërm dhe asnjë shkronjë. Dhe nuk ngren dot akuzë, sepse s'kan fakte dhe s'kan prova. Ndërkohë vën një masë arresti. Pse? Sepse Sali Berisha është armik i korrupsionit, është armik i krimit. Prandaj mbajnë masën e arrestit. Ne nuk do ndalemi. Dhe i garantojmë këtij pushteti të korruptuar. Po, vetëm po, me datën 11 korrik, e gjithë Shqipëria do të vi këtu, dhe i garantojmë që do të jemi një herë më shumë, dhe...